Don pak, don pak, po, jo, don pak mu nal, me u koncentrua, ma, ato kshi mujtë se cili prej neve mi bo, po s'un rri unë me milimetra balonin me lyp, s'jam aty s'jam. Sa, sa. Ti sa ke bo ti? Jo, ngam, a di ku ke poenta? Se nuk u koncentrova te ajo. E kam gjithë sistemin. E nëse janë. Unë nuk pështoj. Si ku bëhet me emra. Lojtar i fort. I fort. A po ka se në çfarë lojë të fort ka po? Ka bo, ka bo, që ka bo, ka bo, e ki pa Unë e di shumë mirë që ka bo, se i vetmi ka kallzu. Që ka bo? E di për Benita. Ka shkru role. Ndryshe dhe ti. Çka? S'bën me kanë ngullës. Çka? Ngullës. Çka ngullësi? Kallzoj kur jo afër meje, ha? Çka ngullësi bre? Futës. Futës. E fuc. Par shpjegimi. Çka më thonë bre vlla? Shtifs. No! Se beran, shtifs, ngullës. Po, i tënë që tu janë që të. Çka do me thonë, kushtrim ngullës? Që, unë të ka të zuaj. Kur janë ngul, bro. Ngull dikojt, ma. Po jo ashtu. Po jo në qasë kuptimi, po. Kur ja lëshon dikuj na kishe. Ku e kam ngulur, e? Ka zuaj. Valla ti tonë ja keni ngul vetit me gjithë respektin. Për çka po mendon? Oj Benit, kom kallzu që disa herë, për çish për çka po mendon. Për çka? Par zote, ai toni ti ki pa qëtu vet, ma ki bo pja tjetë hin mes e pave që dul pi vetit për slit buxhetit, ju gjujt e Klodit. Edhe unë isha të e hu, ma bëj ke se kom prit. Çka unë kom, çka mu po më shten. Po ti e pave që dul pi vetes se knej po thu, Toni s'del prej vetes. Dje, masi kem gjakuzi, masi kem gjakuzi ma boni. Se e knaq, dje gjakuzi me neve se e knaq që një muaj që shpeshoj. Veç pak, ma boni, oj Ben, Ben, pa ma boni qau qartë Toni, Lëndrim a ke lojë që ajo i thash publik, që qa ke? Se Toni ju qartë, po më thot qështu, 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 qështu. Benit, come on. Qyre ku të doni person, a i vetë prana, më tha, unë tha jam në dashuri, in love. Dashuri me ty. Po Toni o regjisor. Qyre do. Regjisori mirë, po aktori dëpt. Skript, po pra skriptin e ka shkruajt mirë, po mungojnë, do të thonë, Londër ka pas pëlqem. Benit nuk nuk besoj. Ti Ma shumë se ti Benit po ka pas. Ti shumë mirë din që s'ke pas. Unë e kom pas, po. Ja, asnjëherë s'ka pas. Ta garantoj unë me Po s'ka Po ta garantoj unë me shpirt që s'ka pas. Po kjo më jo happy që mirë, këtu tash veç me ty. Deep down. Unë e Klodin e kam shok. Benita, më i me të vetë diçka, seriozisht. Benki. Ka dalë se po të puthi. Tan, jo, za më li, lej propagandat e këtyre. Bang. Para mendo një Klod s'përballohet, imagjino si mund të jenë dy Kloda afër. Kur të ka dalë klipi me tonë. Ku ju mu pështet, ja, a mund është mos Unë jam konë nga te e ullën. Edhe klipi s'është që më interesoj ke mas shumë të mbot, edhe të këshirsh aty. Ke këshyrë një 85% të kohës reagimet. Nuk jam të mujtë me një, apo me shtë një album falë shpi. I këshyrsh reagimet e Klodit. Reagimet e Klodit? Po. Atë kom këshyra. Po ky se dhe, nashta se s'ka këshyrë, se këshyrë ke klipi. Kur u kon klipi i Benitës me tone, kjo nuk e ka këshyrë klipin për asë të një moment, ka këshyrë ty. E di mre? No. E di bre. Veç, po du me dit arsyeja, pse? Shkëlqejnë vetëm për mua. Jo, nuk shkëlqejnë vetëm për mua. Sytë e Benitës shkëlqejnë vetëm për mua. Qika, që ka tash, ka këshyrë të kona? Tash, Qa ka tash, nuk e dim. Ka pas pëlqim. Ka pas pëlqim. Basta. Ama pëlqim e ka akoma vetëm për mua si Klod. Jo, as Sepse pak. Qika vetëm me mua rrim pas orës 12 natës. Sepse kështu shprehem unë si Klod. Dhe kështu kam dëgjuar edhe të tjerët që unë si Klod jam shpreh. Jo, Kushtrim. Apo tallakat? Me bo... Kushtrim. Me bo me ti tallakatin e kësi Po, unë. Pa e manipulu edhe nominimin. Pa e manipulu edhe nominimin, nuk e lej fare, sepse unë jam Klodi dhe unë jam i aftë për ta bërë atë gjë, nuk e kam problem. Unë jam stratege. Unë si Klodi jam strateg, nuk e lejoj fare. Deri në fund unë si Klodi jam strateg dhe s'kam për të dorëzuar fare. Deri në fund unë si Klodi jam strateg dhe s'kam për të munduar fare. Deri në fund unë si Klod kam për të munduar dhe s'kam për të dorëzuar fare. Deri në fund unë si Klod jam munduar dhe s'e besoj. Vetëm këto kam qef, unë e ballë për ballë. Kam qef, me ja tregu. Që edhe këtë shoqëni që kanë pare, s'un kaloj. E me mua ke qenë. Po, kap më rekaja aty që ta kom qitë shokun për jashtë për leje dhe pjesën kafe mos baj. Ty shokun se ke qitë hiq, po ai ka qitë vetën. Klod, e shef, e shef efektin e Klodit? Sa po Klodi i tha Kushtrimi që Kushtrim, Sasa po të penalizon, sepse Sasa merret vetëm me femra dhe ti merresh me femra, do të aktivizohesh me meshkujt, ta Kushtrimi sot u aktivizu me një mashkull për t'u kap në debat. Kur jetën ti, këti s'ka pas një debat. Kur, i, s'di çka është as debat, as ka po vetëm bira me pi pijanec. Pijanec. Për ka? Pijanec, mare. Kush është ja? Pijanec. Bërë nga rrëpëtën, po pin, pin me ka narë, ke valë, s'më ka shti kërkush. Ti e di, a ke pa, a ke, a ke, a ke dëshmi? Vetë ke kallëzu, mërë edhe ke kajt. Vetë ke kallëzu edhe ke kajt, e shkret. A do të kum rajt. Dron!